Mihal Del Jorgji, ish administrator i Alba Demil, shoqërisë që demontoi municionet në Gërdec, refuzoi të dëshmojë në procesin ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu në qytetin e posaçme. Biznesmeni Del Jorgji u thirr për të pyetur si i bashkëpandehur në një procedim të lidhur, pasi është një nga ish të pandehurit e shpallur fajtor në procesin e parë të dosjes Gërdeci. Ndonse u paraqit në gjyq, ai nuk ju përgjigj pyetjeve të palëve, duke shfrytëzuar të drejtën ligjore për të mos dëshmuar. Teksa u largua nga gjykata, biznesmeni u pa të shoqërohej nga Dritan Minzolli, ish drejtori i fabrikës së Gërdecit, që në seancën e 6 marsit po ashtu refuzoi të dëshmojë. Në diskutimin për dëshmitarët e mbetur, debat në sallë ngjalli mënyra e marrjes së dëshmisë së 5 shtetasve amerikan. Vendimi i gjykatës për të pyetur përmes letërporosive nga Shqipëria në SBA, pyetje me shkrim që marrin përgjigje po me shkrim, ngjalli kundërshtim nga avokatët e mediut, por edhe familjarëve të viktimave, të cilët kërkuan pyetje përmes videokonferencës. Sepse besoj është gjëja më e drejtë që të pyetet dhe shikohet nëpërmjet pyetjeve dalje vërteta dhe të pyeten prapë. Me letërporosi, është një akt formal. Besoj që kjo është rruga më e drejtë e kërkuam edhe ne dhe pala e viktimave. Dhe nuk e kuptoj pse nuk duhet bërë në këtë formë, kur vetë drejtësia amerikane ka ofruar mundësinë për të pyetur nëpërmjet videokonferencës. Për seancën e radhës ndaj ish-ministrit të akuzuar për shpërdorim të detyrës, e caktuar më 9 prill, gjykata urdhëroi shoqërim të detyrueshëm për dëshmitarin Denis Hajdari dhe vijimin e kërkimit për njoftimin e dëshmitarve Anjola Agolli e Luan Hoxha.